Shfrytëzomin. Gati, sterde, çabonete. Diyalı ki.
Hello. I want to welcome you all to our launch event for Europort Western Balkans in Kosovo. My name is Barlet Gojani, and I'm the coordinator for Europort Kosovo and the Western Balkans. I want to begin by first of all, by sharing that it's an absolute honor to host the UNICEF Regional Director for Europe and Central Asia and Special Coordinator for Refugee and Migrant Response, Mrs. Afshan Khan. It's an honor to host you here, Europort Western Balkans. We welcome you. And then also want to thank Dr. Ko, the head of the UNICEF office in Kosovo, for making this possible and for allowing us to come together and create Europort for Kosovo as well and for the Western Balkans. Then also want to thank Deputy Minister, Mr. Hote from the Ministry of Culture, Youth and Sports from Kosovo. Thank you for hosting us. And also other representatives from institutions of Kosovo and also from the diplomatic corps. And especially I want to thank you, the youth, and the NGOs that are present here, because we love working together with you to address the needs of our youth and to help them move forward. And I see a lot of new faces here, a lot of enthusiasm and a lot of youth, and I look forward to having you all as Europorters for Kosovo and for Western Balkans. It has been a very interesting few months getting Europort Western Balkans together, and Kosovo, Albania, and Montenegro are happy to be part of this great new venture. Although we have all begun at slightly different times, we have coordinated with some friends from Europorter friends from Ukraine, because they have been functional for several years and they are doing a great job. And I just wanted to connect with them briefly, just so that we can give them an opportunity to share with you what it has meant for them to be a Europorter and the impact that Europort has had on their lives and on their ability to communicate freely with one another and with their institutions. So if you will just give me one moment and please bear with us through our technical hurdles. We will connect live now with Ukraine, where we will be hosted by Lilia, the coordinator from Ukraine, and several Europorters from that country. Just a moment, please. Here we go. We can hear them or they can hear us, but we cannot communicate with the microphone. So they're just going to give us a brief speech about what it has meant for them to be a Europorter. Excuse us for just a moment. I want to apologize to all of you present, our team from Ukraine, our colleagues there. We're really excited to share their experience as a Europorter with y'all, but sometimes technology gets the best of us, and we'll work on getting it addressed in the meanwhile. I will continue this in Albanian just so that to make sure that these wonderful young people understand me. Po vazhdoj pranë shqip, siç mund ta shihni këtu pas meje, është një
faqe Viberit, ku përshkruhet, falni. Është një faqe Viberit, ku mund ta shihni që kemi barkodin për Europort për Kosovë, edhe këtu në të djathtë mund ta shihni se si do t'ju del mesazhi sa po ta skanoni barkodin. Kur ta skanoni barkodin veç e prek një enter dhe pastaj mund të bëhej Europortera brenda 1 minuti. Kështu që nëse keni mobilat në veti dhe nuk keni bërë Europorter për Kosovë ende, mund ta shfrytëzoni këtë mundësi kur të doni dhe për 1 minutë mund të dilni nga këto Europortera bashkë me të gjithë ne. Në ndërkohë, unë po vazhdoj, dua që t'ja jap fjalën doktorit Ko, drejtorit të zyrës së Kosovës UNICEF-it, për të dhënë fjalimin hyrës në këtij eventi të lancimit për Europort Ballkanin Perëndimor. Dr. Ko, if you could please come join us. Good morning to everybody. This is really fantastic and a great day. And I'm very pleased to see so many young people here, happy and excited with always a lot of energy. Thank you very much. Dear colleagues, Deputy Minister that is here, our Regional Director Afshan, that really welcome again to this very important event. This is an effort that is being put in place for some times, and we are very happy that it is happening right now at the same time, not only in Kosovo, but in Albania and in Montenegro. So we do have some important guests here. I recognize all of them. And this is a platform that really will help you to bring all the issues that matters to you, young people, and then that can feed in, help influence the political agenda in different areas, whether it's education, health. Your voice is very important. So it is your time, it's your opportunity. Please take advantage of it. So by saying this again, let me welcome very warmly our regional director that is witnessing here and launching this EU report at the same time in the three-country office, Mrs. Afshan Khan. Thank you. Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, everyone in the audience, a very good morning to all of you. It gives me great pleasure to be part of this official simultaneous launch of the EU Report platform in the Western Balkans, an event that brings together both physically and virtually a cross-section of representatives of governments, institutions, civil society, media, and other partners in Albania, Kosovo, and Montenegro. I want to especially acknowledge and thank all of the young people who are taking part in this event, because as Brando said, it's you that's going to make the difference in how this works or doesn't work. I want to especially acknowledge and thank all the young people who are here today, not only for the launch, but for what you're going to continue to do as an important part of the EU Report method. So what we're about to launch is an innovative platform that is already present in 42 countries and territories around the world. This is the first ever sub-regional initiative of its kind, and it makes the Western Balkans EU Report even more special. From today onwards, young people starting in Pristina, Tirana, and Podgorica will be joining the world's more than 5 million subscribers or EU reporters. You'll have an online engagement tool developed by UNICEF that helps to garner and gauge feedback on issues that matter most to you as young people. A tool that supports and enables your participation in line with the priorities of the Sustainable Development Goals and the goals of the European Union. A tool that is free of charge, anonymous, open to everyone, which more strongly connects young people so that you can capture and learn from each other, share experiences, and celebrate cultural values.
a tool that bridges an increasingly digital world. 2/3 of the world's 7.6 billion people today have access to a mobile phone, and the time spent on the internet is increasing. Many of you know this from what you do every day. But looking at our own families and communities, we know very well that young people like to get their information and news via social media. And for many of you, the mobile phone is the gateway to the latest information, and texting is your new normal. On average, there were 7 billion conversations taking place on Messenger every day in 2017. That's 7 billion with a B. There are close to 1 billion registered Viber users globally. Now let's imagine if even a fraction of these conversations had to do with public policy or community issues that matter to you. Making the digital revolution more relevant for today's world and our young people involves a twofold approach. One is by providing young people with a platform like YouReport where you can easily express, share, and amplify your views. And two is by leveraging such a platform to involve young people in the ongoing conversations in all aspects of your lives. To cite some illustrative examples from elsewhere in the region, in Italy, YouReport is providing a platform to share vital information with refugee and migrant communities, particularly when it comes to the well-being of unaccompanied and separated children in reception centers. In Ukraine, who we didn't hear from, but hopefully will later on, more than 60,000 YouReporters are raising awareness to address the issues around violence in schools. And in Moldova, YouReporters are continuously engaged in weekly polls on issues that matter most to young people. Similarly, the Western Balkans YouReport promises to bring positive change. Through a few clicks on a mobile phone or computer, the results of every poll will be available with details down to the municipal level in real time. So, ladies and gentlemen, I'd like to take this opportunity to share a few words with the younger members in the audience, including the current generations and future generations of YouReporters. I see many of you have that YouReport t-shirt on. So, dear YouReporters, your participation in this initiative is, of course, important. And I'd also ask you to remember that this is important also for the children and young people who are not here today, those who find it difficult to speak up and to be heard. Your opinions, your ideas, your dreams, these should always be considered when they're decisions that will have an impact on your lives. And I encourage you to take this role seriously and responsibly. I'd like to also congratulate Albania, Kosovo, and Montenegro for your pioneering spirit as demonstrated by the Regional YouReport initiative. On behalf of UNICEF, I again thank you for your steadfast dedication to protect and promote the rights of children and young people. I invite all the partners, national and local authorities, to listen to the voices of YouReporters and continue moving forward together. This is an opportunity for us to work together for every child. So thank you. Faleminderit drejtoresh Shakan. Vetëm dua t'ju njoftoj gjithë të rinjve se kemi arritur që ta rregullojmë lidhjen me Ukrainën, kështu që do të mund të dëgjojmë nga YouReporteri nga Ukraina shumë së shpejti, por para se të lidhemi prapë me Ukrainën, do të kisha pasur dëshirë që ta ftoj zëvendës ministrin zotin Recep Hotin nga Ministria e Kulturës së Nisë dhe Sportit, që të jap disa shënime të shkurtra rreth bashkëpunimit të ministrisë me YouReportin e të ardhmen. Të nderuara zënjusha dhe zonja, një përshëndetje për Tiranën, një përshëndetje për Malin e Zi, të nderuara drejtore e rajonale për Azi dhe Evropë, zonja
kanë, i nderuar i zoti kanë shef emisionit për Ballkanin Perëndimor, të nderuar gjithë ju përfaqësues të institucioneve të Republikës së Kosovës, diplomat, është një kënaqësi e veçantë të prezantoj para jush një punë të jashtëzakonshme të Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit, e cila ka një traditë të jashtëzakonshëm, me dekada ku rinia të ne ka marrë një rol jashtëzakonisht të madh e veç mas shkone e fundit, ka arrit një kulminacion të jashtëzakonshëm edhe me përfaqësimin e saj në organizatën e Rikos, një prej organizatave me një kreativitet jashtëzakonshëm ku rinia vërtet ka shpërthyer jashtëzakonshëm shumë. Ministria do të mbështet fuqishëm edhe nismën e fundit që është nga UNICEF report, që është në fakt një kreativitet që ndërlidhet me një praktik të zhvillimeve të fundit të teknologjisë, kur njerëzit kanë mundësi me një shpejtësi të jashtëzakonshme të ofrojnë dhe të marrin opinionet të ndryshme, konstatime të ndryshme, dhe kjo është një prej mundësive që rinia e Republikës së Kosovës ka mundësi dhe institucionet të gjitha ata që realisht janë brenda kuadrit të report të arrin deri të qëllimet nëpërmjet analizave, sondazheve të ndryshme, që marrin përgjigje të cilat nuk kanë kosto, për të cilat kanë peshë jashtëzakonshme, për të dhënë përgjigje të gjitha atyre çështjeve që na mundon. Gjithmonë, e veç mas politika, kur flet për trit, bën politikën më të madhe, ndonjëherë pa sinqert. Unë nuk mund të mos ju them juve se Kosova po mbetet pa rini. Jo vetëm pa perspektivën e saj. Ne kemi fituar lirinë dhe për herë të parë brezi ynë në Republikën e Kosovës ka mundësi të mos vdesë ri, po të plaket. Por do të ishte e tmerrshme Kosova të plaket me brezin e vet pa pas rinin. Gjithashtu spekulohet shumë, rinia është ajo që duhet të merr këtë ose atë iniciativë. Unë duhet thjesht rinin t'ja lëm përgjegjësinë që i takon. Në qoftë se është në shkollë, t'ja krijoj mundësinë të shkollohet. Në qoftë se është në fillimet e ndonjë master, ta bëj atë si duhet. Në qoftë se është në punë, t'i garantojmë kushte. Në qoftë se është në politikë, këtë vendimarrje. Kudo që është ajo, duhet ta gjej vetvetën. Kosova pa rinin ka mbet pa zhurmë. Kosova pa rinin ka mbet pa aktivitete. Kosova pa rinin ka mbet shumë e manipuluar politikisht. Dhe kur njerëzit e ri manipulohen politikisht, ata mandej bën edhe të rrezikshëm. Kosova dhe politika në veçmas duhet t'i kthehet me përgjegjësi konkrete rinisë së Republikës Kosovës. Ajo duhet ta gëzojë lirinë e saj në familje, në institucione, në shtëpi, në rrugë, në mundësinë për të pasur dhe për të zhvilluar aktivitetet që i ka. Rinia e Kosovës nuk e ka mundësinë të mësoj se si shkohet në teatr, se si shkohet në balet. Rinia e Kosovës nuk e ka mundësinë ende ta njohë se si është gara me ndërmjet veti në trit. Rinia e Kosovës nuk e njeh ende ç'është konkurrenca. Ne i gëzojmë dhe i përshëndesim shumë nismat e tilla të cilat kapin një pjesë shumë të konsiderueshme të rinisë. Por institucionet, sikurse edhe është Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, janë institucione që fuqishëm duhet t'i kthehen në rinisë me punën e tyre konkrete. Kosovës nuk i mungojnë të hollat për ta kthyer rinin në rrugën e saj. Kosovës i mungon truri. Dhe ne atë duhet t'i japim një shansë, që gjërat të bëhen me arsyën e vet dhe të mos i lëmë njerëzit që përmes politikës t'i krijojnë privilegjet e tyre, teknikave të ndryshme dhe pastaj të humbin perspektivën tonë. Liria e Kosovës është një prej lirive që ju ka dhënë gjithëve. Dhe sapo ne themi fjalën UNICEF, na kujtohet gjithë ajo ndihmë e madhe e vujtjes së një populli i cili ishte mbyllur dhe s'kishte asnjë të drejtë. Por sot ku ne kemi të drejtat, bashkëpunimi me UNICEF-in dhe të tjera duhet jetë në një nivel të jashtëzakonshëm, po të mbi të gjitha, bashkëpunimi në Republikën e Kosovës duhet jetë i më i mirë me vetveten tonë, në shkolla, në kulturë, në arsim, në institucione,
në aktiviteteve të ndryshme. Vetëm zhurma, puna, kreativiteti, kënga, zëri, ndonjëherë edhe piskama e rinisë është ajo që mund ta ndezë jetën në Kosovë dhe ne t'i kthehemi fuqishëm vetvetes. Rinë e Kosova e ka këtë mundësi dhe ne gjithë bashku duhet jemi më të sinqert me njëri tjetrin. Faleminderit shumë. Faleminderit zotin Zëvendës Hoti. Tani dua të ftoj një përfaqësuese nga një OJQ me të cilin UNICEF në Kosovë ka bashkëpunim shumë të përafërt dhe të suksesshëm. E ftoj zonin Tringa Lojçi nga Peer Educators Network në Prishtinë. Atëherë përshëndetje për të gjithë. Ashtu siç më prezantoi edhe Barleti, unë jam Tringa Lojçi, sot prezantoj dhe përfaqësoj organizatën PEN, apo Rrjeti i Edukatorëve Bashkëmoshatar. Organizata PEN është një organizatë rinore e cila për 10 vite me radhë synon që me i fuqizu trinjt dhe trejat e vendit tonë, në mënyrë që aty ne me ju jap mundësi të ndryshme, jo vetëm me shpreh veten, po dhe me ngrit kapacitetet e njëkohësisht edhe me pas rast për me implementu projekte të ndryshme, me qenë pjesë e jona. Sot në lansimin e kësaj platforme, ne si organizat kemi kënaqësinë që do të jemi pjesë e kësaj platforme, po ashtu të ndihmojmë në implementimin sa më të suksesshëm, të marrë parasysh se jo gjithmonë trit edhe trejat e kanë hapësirën e duhur për me shpreh veten, hapësirën e duhur për me adresu çështjet edhe sfidat që ata dhe ato i kanë. Po njëkohësisht edhe na si shoqëri civile, si organizat, shumë shpesh kemi edhe sfida të ndryshme kur dojmë me e implementu një projekt. Të marrë parasysh që nuk ka shumë hulumtime të ndryshme në rajonin në Kosovë, por edhe në region, në mënyrë që ne edhe projektet që na i bojmë me qenë sigurt që përshtaten me nevojat edhe kërkesat e tyre. Kështu që kjo platformë edhe neve edhe juve ka më na ndihmu që me bo pyetje të ndryshme, me parashtru sfida të ndryshme, me marrë edhe perspektiven e juve si rini, në mënyrë që ne ato projekte të cilat i implementojmë si partner qoftë të UNICEF-it apo të, domethënë, donatorëve të ndryshëm, me qenë sa më afër trive dhe trejave. Njëkohësisht më vjen shumë mirë që kjo hapësirë ka më qenë plotësisht konfidenciale, në mënyrë anonime mundeni secili dhe secila prej jush me adresu çështje të ndryshme, me u përgjigj në pyetje të ndryshme, po njëkohësisht me e pa ose me përdor me një farë forme teknologjinë në mënyrë sa më adekuate. Për shkak se jo gjithmonë na mundemi me holumtu çështje që neve na interesojnë, po me anë të kësaj ne mundemi me e fitu edhe një farë sensi të përgjithësisë, që nëse ne nuk mujmë me kontribu në mënyra të ndryshme, mundemi edhe me një hap shumë të vogël, mundemi me hynë në Viber ose në Facebook, me marë mundin, me u përgjigje, dhe kjo është një farë lloji i kontributit edhe e qytetërisë aktive. Njëkohësisht, jam shumë e bindën që kjo platformë ka më na sjell hala ma afër me tritë dhe trejat, ku ka me qenë një bashkëpunim i ndërsjellët. Edhe ne kemi me përfitu si organizat me hulumtime të ndryshme, po njëkohësisht edhe ju keni me pas hapësirën e duhur, me shpreh veten, me bë pyetje të ndryshme, me u socializua ende më tepër, njëkohësisht me marrë informata prej anketave të ndryshme që ka me i parashtruar. Jo vetëm ne si organizat, po dhe institucione tjera. Faleminderit shumë dhe ju uroj shumë suksese. Thank you very much, Tringa. Faleminderit, Tringa. Jemi gati që të rilidhemi me Ukrainën, me reporterët nga Ukraina dhe që të dëgjojmë pak nga ta. Kështu që ja ku jemi. Hey reporters, we are from Ukraine and we are here for Ukraine team, and we are very happy to see you all here.
I just want to say that it's a big pleasure to see that all of you are now connected and all of you are taking part in those surveys, because this is a possibility for you to change your country just with your big finger. It is the easiest way of volunteering and easiest way of impacting your society. And not to take too much of your time, for example, here is Anya, and she's a reporter for 4 months already, and she done a lot. She presented our data in one of our partners' ministries, for example, and I think you can share your experience with us. Yes, last month we had a chance to share our experience with Ministry of Justice, and we took part in decision-making process. So we thought how juvenile justice will be provided and implemented in our country. So it was a cool experience, and I think that youth should have a chance to participate in such process. Thank you. And I just want to know that all of our team are started like our way from just this SMSs and Facebook Messenger stuff. All of us were volunteers, all of us were Europorters at the start. Now some of us are working in the Europort team, some of us working at UNICEF, some of us are making a lot of more volunteering right now. So this is like a breaking point of your life, and I wish you all of the good things that you can take from Europort, and I wish you to achieve changes in your society, changes in your country, and a lot of cool things to do by yourself with Europort, for Europort, with youth, and for youth. Thank you, guys. Yay! Këta ishin një reportera nga Ukraina. Ne jemi shumë mirënjohës nga ekipit të Ukrainës që na ka mundësuar këtë bashkëpunim të lezetshëm, si dhe për bashkëpunimin në sfera të tjera të Europortit gjatë këtyre muajve deri më sot. Tani dua që të ftoj në skenë zotnin Arifi, i cili përfaqëson një OJC Balkan Sunflowers në Kosovë, e cila është një OJC ndër shumë të paktat të cilat mirën intensivisht të thotë me çështjet e komuniteteve jo shumicë në Kosovë, dhe lutem zotin Arifi nëse mund të vini. Përshëndetje të gjithëve. Edhe unë mirë isët, vesha majicën. Jem babgjush për ndryshe, kom 3 nim nip edhe në 2 mbesa, edhe e kom vesh majicën sepse edhe unë du me bo ndryshime për të mirin aty në nipave të mija dhe të besave të mija. Edhe ju shumë shpejt do të bëni babgjysha edhe gjyshe, edhe doni që përmes veprimeve të vogla me siguru që nipat, mbesat e juve edhe fëmija ju me pas një tanë me matë mirë. Kur kam qenë i riun, nuk kam pas mundësi tilë, sigur që kënë ju sëtë. Po të kisha këtë mundësi, nuk do të isha në këtë situatë ku jem sëtë. Asë ju për juve nuk do të isha në situatë ku keni sëtë. Shfrytëzoni këtë mundësi që mas 30-40 viteve të jeni në situatën që ju dëshironi të jeni. Kjo është shumë më rëndësi. Unë i përshëndet shumë, se harrova mi përshëndet gjithë të pranishmit në këtë vend. Falenderoj shumë UNICEF-in që ka marrë iniciativë të tillë, e cila është shumë e rëndësishme. Besoj që pajtona totalisht me tringen që edhe organizata Balkan Sunflowers do të ketë përfitime ndryshme nga të rinjt, por besoj që edhe të rinjt mund me pas përfitime pastaj nga organizata qytetare, e njëkohësisht ne si UJC zbashkëm institucionet relevante mundemi me dizajnu projekte të cilat i prekin nevojat e juve, edhe besojmë që sigurohet një ardhmë e ndritur. Unë gjithmonë e përdorim një thonjë, keni pakur thonë tikify. Gjithmonë ja tregojmë një gisht personit, po i kemi 3 gishta prej vetvetes. Mund 3 herë mi fajtor ne e 1 herë personi tjetër. Kështu që veproni, nëse shihni diçka të parregullt, veproni ose lajmëroni diçka sepse ju jeni ata 3 herë që keni faj e diku që dërkon 1 herë faj. Edhe një fjalë vjetër popullore thotë pika pika mushet pusi. Po pika pika dhe zbrazët pusi.
Kështu që pikat e vogla e bojnë një post madh, e bojnë një Kosovë të mirë, një Kosovë të shëndetshme. Balkan Sunflowers është aktive në Kosovë që 17 vite edhe fokus primor i kemi komunitetet rom, ashkali dhe egyptian. Këtu me neve janë disa trinj nga qendrat mësimdhënie që i kemi ne, dhe këta janë aktiv për shumë vite. Ne i kemi dikon rreth 50 vullnetarë të cilët në baza ditore 3 orë në ditë punojnë me fëmijë të vogël në edukim. Po ashtu kemi dikon 30 diçka vullnetarë tjerë që punojnë në çështje ndryshme për me ndryshu situatën e tyre. Domthonë që përmes mesazhit shumë ne tentojmë që t'i fuqizojmë të rinjt që të bëhen ndryshim bërës në komunitetin e tyre. Po e potencoj situatën e këtyre 3 komuniteteve. Këta vetvetiju, duke më përfshi edhe mu, nuk mundemi vetë me ndryshim situatën në këto komunitete. Na duhet shumica, na duhet qytetarët e tjerë që me na ndihmue, që me ndryshu situatën në këto komunitete, e kur ndryshon situata në këto komunitete, ndryshon dhe situata juve vetvetiju. Sepse jene shoqëri e shëndosh, e cila prosperon ndaj integrime evropiane, botërore dhe kudo tjetër. Unë e falenderoj shumë për ftesën dhe uroj suksese me ju report. Faleminderit. Faleminderit zotni Arifi. Të gjithë ju që jeni prezent tani kam kënaqësinë t'ju njoftoj vetëm disa informata kryesore rreth ju raportit. Tani që jemi të lansuar në Kosovë, ne do të tentojmë që çdo javë dhe jo më shpesh, do të thotë çdo javë të lansojmë nga një anketë të shkurtër për ju, që të përgjigjeni rreth temave dhe çështjeve që juve ju interesojnë më së shumti. Dhe dua t'ju njoftoj që sot do ta lansojmë anketën e parë të raportit për Ballkanin Perëndimor, dhe anketa e parë përqendrohet saktësisht do thotë vetëm drejt juve, drejt rinisë së Kosovës, dhe të Ballkanit Perëndimor. Do thotë anketa e parë quhet angazhimi i rinisë dhe i ka vetëm 5 pyetje. Pyetjet janë shumë të thjeshta dhe të shkurtra, kështu që shpresoj që jeni regjistruar si ju reporter me ne deri më tani nëpërmjet barkodit, ose mund të shikoni fletore të vogla, keni barkodin edhe në to që mund ta skanoni. Kështu që tani brenda 5 minutave të ardhshme do t'i jap kohë që të regjistroheni dhe ne do ta lansojmë anketën e parë të raportit për Ballkanin Perëndimor dhe do t'ju vi mesazhin në Viber. Ju faleminderit shumë të gjithëve për pjesëmarrjen e juaj, për kohën dhe që na bët këtë event shumë të bukur së bashku. Ju faleminderit shumë. Anketa do të vinë vetëm të një shërm, anketa do të vinë në Viber, do të thotë sa po të regjistroheni, do të vinë në Viber dhe do ta merrni së shpejti brenda 2-3 minutave të ardhshme. Ky event tani është i përmbyllur dhe mund të na bashkangjiteni për ushqime dhe pije freskuese prapa. Ju faleminderit shumë për pjesëmarrjen dhe ardhin e juaj. Former, yeah,